Ka nisur punimet për transformimin e sheshit Odeon, një investim nga buxheti i bashkisë së Pogradecit, i cili do t'i jap zonës jo vetëm pamje bashkohore që ka pasur ndonjëherë, por edhe infrastrukturën e duhur për zhvillimin e aktiviteteve artistike dhe kulturore. Afati punimeve është parashikuar të zgjat 4 muaj dhe i gjithë investimi do të përfundoj para sezonit veror për të qenë në dispozicion për turistët apo grupet artistike. Investimi ka vlerën e 31 milion lekve nga buxheti vetë bashkisë së Pogradecit. Një investim më së i nevojshëm dhe i kërkuar prej vitesh pasi kjo zonë kishte humbur shkëlqimin e dikurshëm. Sa po kanë filluar punimet për riabilitimin dhe ndërtimin e një amfiteatri të ri në vendin e Odeonit në qendër të qytetit Pogradecit, një projekt shumë bashkëkohor i cili do të transformojë këtë zonë duke kthyer në një ambient multifunksional për aktivitete të ndryshme kulturore artistike që do të ketë qyteti Pogradecit. Vlera e punimeve është rreth 32 milion lekë të reja, është financimi i bashkisë Pogradec. Dhe afati i punimeve do jetë për përfundimin e këtij objekti do jetë përpara sezonit të ardhshëm turistik. Bashkia Pogradecit këtë kishte një projekt e saj prioritare për këtë vit që po kalojmë. U vonua pak fillimi punimeve për shkak edhe të pandemisë, por jemi përsëri në kohë për të arritur objektivin që sezoni i ardhshëm turistik të gjej Pogradecin me një amfiteatër të ri bashkëkohor për qytetin e Pogradecit. Tashmë përmes këtij investimi, përveç transformimit të zonës do të rikthehen edhe qindra aktivitete në Pogradec.